derës që umbyll që nuk kapët ma kur një diçka që ushduk si pëlhur vetëmia po të lëndajke jetën po të shkëtrajke pëse në lokja po vajtan kur ishe fmit për toke shumë e amël ish jeta kur me familje jetan mse dikush e dikush s'po as bab e as nan mse dikush dritën se pa alëm barë këtë nanës vet mse dikush tu thjusgji e gjeti keqi kja met ma morën familjen ta shjetaj i me mërzi pëse ndodhi ketë papritër unë as vet nuk e di kur hyndhom gjdo herë para syve këtërë tu i povlas një të motrat fotografi gjdo herë jeta është e amël kër ti e jetën po qa mi bo qa ti s'ka as bab e as nan ta kish pas një vla po dhe qa ta ja kan vra ndoshta i kish mjaftu po dhe qa ta se ka me ma ju kujtojm dhe kur s'ju harojm se jeta ish kështu pse syt më lotoj diçka që më katrën dit diçka në jetën tem zemën më ka mërzit kaloj një kohë gjatë prania ju i po mungoni një familje me mërzi pse me malu po jeton në ato ditët e luftës të lullzua jo pran venë e tragedi e vërtet që do të kujtohet çdo herë u shduk gjithka ata ikën nga kjo jet ata lan një histori të vërtet pishkuaj të vazhje me mërzi e me lot nga dhimbja e madhe që nuk shuhet kur dot familja Berisha që kur nuk harot ju jeni diçka që nga zemra do t'kujtohet i amorën jetën me fmi e bura graj pushkatun pa shpirt mallkuar qofsh është ka ky mëngjes i vrat me shi në naloke po vajton për fmit e vet plagun s'ka kush ja shëron ne ma ju kujtojm dhe kur s'ju harojm